nuk e pate bezdi, thot numri radhës, mbaj e qikë sër spektakër. Më dërgu një qikë numrin tëtë brënda mundësive. Qa numri do, lumar, qa numri do? Mirë të puth fort, pas ka burra, që ende kërkoj numrin, se ishim byt me kalavaj që kërkoni Snapchatin. Bravo, realisht të duhet.